Valbona Mhilli ka qenë e ftuar në një emision ku ka folur rreth të rejave në jetën e saj. Mes të tjerave, ajo u ndal te disa deklarata të bëra nga Laert Vasili. Nuk është ai Laerti që kam njohur brenda në shtëpi, që nga nisja e bisedës që dëgjova më ka zhgënjyer shumë. Sepse ne kemi vlerësuar disa cilësi, ose unë kam vlerësuar disa cilësi të Laertit që edhe pas daljes sime i kam veçuar cilësitë e Laertit me marrëdhënien tonë që u krijua brenda në shtëpi, i kam duartrokitur. Më la shumë për të dëshiruar dje gjithë intervista, që unë e pashë nga Laerti. Bëri disa deklarata, që më la shumë për të dëshiruar, si për shembull disa ofendime që më janë bërë do i çoj në ndjekje penale diçka e tillë. Kurse në pjesën nuk kam kohë për të falur nuk e kuptova se për çfarë e kishte fjalën. Marrëdhënia jonë u shkëput, u kris në momentin kur ai bëri zgjedhjen e tij. Me siguri ka thënë nuk fal dot veten se nuk është se ka diçka tjetër për të falur. Ish-banorja zbuloi nëse ka folur me Jozin tani që reality show ka përfunduar dhe pas incidentit të paprecedent që ndodhi mes tij dhe Gjestit. Valbona kjo është, rrezikon për miqtë e saj deri në pikën e fundit. Absolutisht nuk pendohem për asgjë që kam bërë në shtëpinë e famshme. Ajo është një përgjegjësi personale e Jozit, diçka që unë kam reaguar dhe e kam dënuar. Unë e di që Jozi është mirë, gëzon shëndet të plotë, por nuk është se ne kemi patur ndonjë kontakt, deklaroi Valbona Mhilli. Lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.